me shoku dhe gratë e shokve. Dhe grëu aq keq reputacionin Partisë Socialiste sa ata ndjen opozitë për një kohë gjatë, ju e dini. Kështu që ne duhet të mësojmë nga gabimet e të tjerëve, sepse nuk është e mirë që një ministër i cili nga pikpamja demokratike duhet të rri midis administratës dhe votuesve. Pra, nuk është ministri detoj tatimesh do gana që të ndryjë për çdo gjë, por ai nëse krijohet një mospërputhje e funksionimit ligjor midis doganës dhe biznesit, ai nuk është partizani doganës, ai më shumë anon te biznesi që të funksionojë. Tani un kam thënë që këta një pjesë e ministra janë si manekin, vetëm tundin kokën. Gjuna, Shqipëria ka plot njerëz të talentuar, brenda saj dhe jashtë saj, që të shërbejnë me kredibilitet. Këtu vim prapë tek shefi i qeverisë. Shefi i qeverisë i ka zgjedhur që ata të tundin kokën. Dhe këtu në vetvete aksioni qëndron jo tek ata që tundin kokën, por tek ai që i zgjedh që ata tundin kokën. Jo. Ne un kam me eksperiencë, kam pas rase që s'kam pranuar të bëjmë ministr, as me Majkon, as me Ilir Metën. Mendoja se ata si kryeministër nuk përputheshin me përvojën time shtetformuese që 15 vjeç kisha punuar në përshkresa dhe me personalitetet të financave nga fakulteti i Vlorës, Tiranës, edhe kisha tjetër eksperiencë. Kisha punuar 6 vjeç sistem bankar, 5 vjet me Bashkimin Evropian për biznes të vogël dhe kur thosha jo, thosha jo. Dhe në qëse zbinim dhe akord me kryeministrin, asnjëherë se merr të vesh. Unë thosha, unë po iki të kthem në parlament, po unë nuk e bëj një gjë që nuk kam bindjen time. Kështu që nuk është thjesht faji atij. Po këta nuk janë vegjël, kanë marrë përgjegjësi, betohen te presidenti për të shërbyer vendin, nuk betohen për të shërbyer kryeministit. Dhe sa po zgjidhen ministra, synojnë vetëm se si të mbijetojnë, duke shkelur ligjet, duke i thënë çdo gjë shefit të tyre. Dhe ata e kanë dëmtuar dhe Rama duke zgjedhur këtë lloj formati ministrësh ka dëmtuar qeverisin e tij. Për shembull, ka dalë indeksi lirisë ekonomike i vitit 2023. Tregusi më i keq është tregusi integritet qeverisë, është 35%.